Ora e pas ditës mbështetet nga President Salakis, Albi Group dhe Magi. Pas ditët e këndshme të dashur shikues të Klan Kosovës, uroj që keni pas një ditë të bukur, me ndryshime pozitive, jo si kurse moti që po është i pavendosur këto ditë me ndryshimet, herë me shumë vap dhe pastaj me shi. Do të flasim sot bashkë me një logopedi, cila quhet Jona Kajtazi, dhe ajo është e vetmja në Kosovë që po e bën një terapi shumë specifike të dëgjimit të fëmijët dhe po ashtu shumë të suksesshme. Jona Kajtazi punon tek Biohiti, laboratore të cilat ofrojnë edhe kontrolla mjekësore dhe besoj që i sheni kudo në Kosovë, që në Prishtinë, Pej ose në Gjakovë. Cilësin që e keni hasur në për laboratoret Biohiti, do ta kuptoni arsyen sepse është ashtu për shkak të stafit shumë profesionist të cilët kanë studiuar edhe në branda vendit, por edhe specializimet i kanë vazhduar jashtë Kosovës, një si kurse po bën edhe Jona, logopedia me të cilën do të diskutojmë pas pak për aspekte të ndryshme të të folurit dhe të dëgjimit tek fëmijët. Por pa tjetër që në fillim do të kuptojmë recetën e ditës me Oranën, mirë se po takojmë Orana. Shëndetje, receta e ditës sot është me Magi. Sot do kryojmë një recetë tipike për ata që kthehen nga puna, por nuk kanë bërë asgjë për drek, merr shumë pak kohë edhe besoj që pëlqejet nga gjithë familja. Do na duhet mishpule, qoftë pjesa e kofshës ose e gjithë bashkë me shpatullën, çfarë do lloj peri fizionomike që na gjendet. Mund kemi edhe një pultë plotë të cilën e coptojmë, do na duhet ajka për gatim. Mund të përdorim edhe qumësh dhe ta bëjmë me bechamel, por në këtë rast unë kam ajkën, majdanoz, hudhra, parmezani edhe shija me 4 dethra nga Magi. Do bëjmë marinimin. Shumë pak çfarë bëshun? Po shkon që është me 4 dethra ta. Si kemi një tjetër edhe këtu? Desha ta shikoj nga afër. Edhe ka recetën, a? E ka recetën me... Është receta. Ska nevojë shikuesit me prit. Interesani e postojmë në Instagram, e gjenë prapa... Me njëherë. Paketimit me njëherë. Po si duket e përgatitur nëse se keni provu, do ta shihni sot. Si është metoda, Orana? Metoda shumë e thjeshtë. Unë për efekt të kohës, që njësoj edhe ne kemi të kufizuar në emision, njësoj edhe familjet se duan tanë me njëherë pas pune, po i kaloj pak në zirje, copzat e pulës, do t'i marinoj, do gri hudrën, pastaj parmezanin, po ashtu do përzi ajkën me shijen e Magit me 4 djathra, dhe të gjitha bashkë do t'i bëj një tepsi edhe do t'i kaloj në pjekje. Në fund, do t'i spërkas me parmezan edhe majdanoz. Ka që t'jesht, ka që pak t'jesht. Për bërës. Branda, saj falë Magit që i ka për branda produktet e nevojshme të Orana, këthemi më vonë edhe shohim të kompletuar recetën e ditës. Tash nuk keni nevoj sot të pritni për rjetët tona sociale që t'i postojmë, sepse gjeni në pakitimin e Magit prapa të detajuar recetën, me gjitha të natyrisht se ne do t'u ndihmojmë dhe do t'a shpërndojmë edhe online. Në këtë pjesë të studios e kemi Jona Kajtazin, logopede nga Biohiti. Ajo na flet për punën e saj aty, për terapin shumë të veçantë të dëgjimit, por edhe për Biohitin në përgjithësi. Mirë se erdhe, kënaqësi që jemi së bashku. Mirë se gjej, faleminderit shumë. Delina, mirë se po takohemi. Përshëndetje Njomza. Atëherë po duam u ndal pak te Biohiti, thash që qytetarët nga edhe Prishtina, edhe në vende tjera siç është Gjakova, Peja ose edhe Mitrovica, njohen me siguri për shkak të vizitave që i kanë pas në Biohit, po tregona më shumë për Biohitin. Biohiti funksionon tash 18 vite, jap shërbime për qytetarët. Kur flas për Biohit, më kujtohet një shprehje e një eksperimentuesi britanik. E kam kështu si po e parafrazoj, ai është Patrick Blackett, ku ai ka thënë në institutin e tij që një për të qenë një laborator i klasit të parë duhet që punojnë si të ati laboratori të prodhojnë punë të jashtëzakonshme. Kjo ndodh në Biohit, kjo për shkak se tek analizat laboratorike përdoren aparatet e shumë të sofistikuara dhe të kohëve të fundit, më të rejat. Roli jem, pas asaj në Biohit ofron edhe vizita specialistike, edhe analiza laboratorike. Roli jem në Biohit është si logopede, unë profesor jam logopede, aty zhvilloj terapi logopedike dhe vizita logopedike.
është rritur në vendin tonë kërkesa për terapi logopedike dhe për logoped në veçanti, apo e vëreni që vështërsit në të folur të fëmijët janë në rritje sipër, sepse është një trend edhe global, jo veç vendor, themi. Në vendin tonë është rrit kërkesa për logoped për shkak të vetëdijes të prindve edhe informimit të prindve se çka është logopedi, sepse ndoshta vitet e kaluara nuk është njoftë mirë roli i logopedit, se çka bën logopedi, dhe shumica e prindve nuk kanë pas ku më informu rreth asaj se çka është një logoped. Për kohën e fundit prind po informohen më herët edhe kanë filluar me i dërgu fëmijët e logopedit më shumë se sa viteve të tjera. Por thua që janë vetëdijuar, megjithatë a kemi ardhje në kohën e duhur, në moshë të hershme kur problemet sapo janë shfaqur që ato mos shkojnë matutje, apo vizita e parë është e vonshme e rëndom? Mund të them se dallon prej një prindi tek prindi tjetër, por prapë se prapë shumica e prindve kur po e vrejnë që fëmija e tyre nuk po flet asnjë fjalë, ka 2 vjet e gjysë, po drejtohet tek specialiste. Por prapë se prapë dallon prej prindi tek prindi tjetër. Po kur do të ishte, m'fal, Dilina, njëherë, pas të thonë cila është koha që ndoshta duhet me ushqetësu të themi kushtimisht. Koha më e mirë për trajtim është 2 vjet e gjysë deri në 3 vjet e gjysë, për shkak se 2 vjet e gjysëm deri në 3 vjet e gjysëm konsiderohet intervenim i hershëm. Kjo për shkak të neuroplasticitetit të trurit, sepse truri, domethënë, ka neuroplasticitet, është koha e trurit më e përshtatshme për intervenim në atë kohë. Intervenimi i hershëm është gjithmonë më i mirë se trajtimi më i vonë, për shkak që truri e ka fazën më të mirë për ndërhyrjen atë kohë. Pastaj pas 3 vjet e gjysëm ky neuroplasticitet fillon me rrah, edhe kjo është arsyeja pse intervenimi i hershëm është gjithmonë më i mirë se trajtimi në moshë më vonë pastaj. Po Jona, cilat do të ishin shajat e para që një prind duhet me i dallu që fëmiu thjesht ka nevojë për një vizitë? Nëse fëmiu i ka mbush 2 vjeç e gjysmë, nuk po flet hala asnjë fjalë, ose ka sjellje të cilat nuk përshtaten me bashkëmoshatarët e tij, edhe pse asnjë fëmijë nuk e ndjek rrugën e njëjtë zhvillimit, prapse prap janë disa gurthyes që fëmijët duhet të arritin me moshën e caktuar, edhe prindret e vrin që fëmia e tyre nuk po shkon ashtu siç duhet me etapat e zhvillimit, atëherë është mirë të ketë një vizitë tek logopedi apo tek një profesionist shëndetësor, që t'i vrej, që t'a gjej arsyen pse ka ardhur deri tek ky problem. E kur përflasim për arsyen, ka plot hulumtues të cilët nxjerrin në pah ndikimin e përdorimit të teknologjisë në mas të madhe ditët tona dhe ndërlidhjen me vonimin e të folurit. A qëndron kështu? A është teknologjia dhe përdorimi i saj i pa kontrolluar në moshat e hershme një faktor që e qënë deri te nga dalësimi të folurit ose mos ardhja të folurit fare? Ta që i përmende studiusit, më kujtu një studim në vitin 2017, ku disa studiuse kanë përdorë një metodë, një instrument për me vlerësu se si përndikon koha e shpenzuar para ekraneve në vonesa gjysore. Edhe aty ka rezultu se fëmijët që kalojnë më shumë kohë para ekraneve janë më të rrezikuar për me pas vonesa gjysore. Madje kanë konstatu se çdo 30 minuta, çdo gjysmëore e shtuar para ekraneve rrit rrezikun për vonesë në të folur ekspresiv rreth 49%. Do me thënë, duke nisë prej këti studimi, për edhe prej rasteve praktike, mund të ndikoj koha shpenzuar para ekranit në vonesa në të folur, por kisha dashur me bo një dallim mes teknologjisë edhe mes kohës së shpenzuar para ekranit. Kur një fëmijë shpenzon shumë kohë para ekranit, në moshën e tij më të mirë, do me thënë, në vitet e para të jetës, ku truri ka nevoj për me u stimulu me faktor me do me thënë me gjërat ndryshme nga ambiente, fëmija u qëndron një kohë shumë të gjatë para ekranit, mbeti pa stimulume dhe këtu mund të vi pas taj diri tek vënesat në të folur. Kurse teknologjia nëse përdoret ashtu si që duhet, mund të ndimoj fëmive që të mësojnë fjallë të reja, që të mësojnë shprejet reja, pra ndaj kisha dash me bo një dalim mes kohës është penzuar para ekranit edhe mes teknologjisë. A është kjo ndoshta themi zakonisht prindrit e kanë këtë paragjykime, nëse mendojnë që nuk është diçka në rregull themi me fëmijët edhe e kanë këtë paragjykimin kur vinë, apo është edhe ndoshta edhe një pjesë e fajit, pasi teknologjinë e dim që fëmijët e kanë nën kontrol prindrit. A janë këto dy faktorë që njëra është paragjykimi se mos ka diçka që ata nuk duan edhe tjetra ndjenja e fajit? Kur prindrit vinë me fëmijën e tyre për kontroll,
prej ose çfarë do që fëmia shfaq, çfarë do probleme që shfaq, ne si terapeut e kemi për detyrë me i tregu prindit që për asnjë çrregullim që fëmia shfaq nuk është faji e prindit asnjëherë. Por ndonjëherë prindret nga pa kujdesia ndoshta ose në kohët e sotme prindrit kanë dëshirë që fëmijët e tyre me folë edhe një gjuhë tjetër edhe i lojnë para ekraneve që fëmija me mësu edhe anglishtën ose ndonjë gjuhë tjetër sepse nuk janë mirë të informuar se gjuha e parë që fëmija duhet ta folë është gjuha e nanës, gjuha që e folë nana. Por nga dëshira e madhe që fëmiju ta mësu edhe një gjuhë tjetër ose nga puna shumë e madhe, ndonjëherë pa dashje i lojnë fëmijët para ekraneve. Gjithmonë pa dashje, pa dashje. Ka edhe faktorë të tjerë që mundën me ndiku, e pastaj këto kur bëhen bashkë, mandej mundet me rezultu me një vonesë në të folur ose në gjuhë. Për vonesën të folur mund të bëjmë edhe më shumë epizode në vazhdim të orës së pasdites, por dua të ndalemi te kjo që është më e rëndësishmja që po flasim sot, terapia e dëgjimit, të cilën po e aplikoni ju, jo vetëm në Prishtinë, jona shkon edhe në qendra të tjera të Bjuhitit rreth Kosovës, aty ku ka nevojë, ku klientët e kërkojnë për ta aplikuar këtë terapi të dëgjimit që konsiderohet shumë e suksesshme. Ju po specializoni në Angli për këtë terapi, na tregoni çka është kjo terapi e dëgjimit dhe pse është kaq e suksesshme? Kjo lloj terapie e dëgjimit është diçka e re në krejt botën, patjetër edhe në vendin tonë. Kjo terapi e dëgjimit ka të bëjë me atë se fëmiu ka me aktivizu të folurit komplet përmes dëgjimit. Është një dallim i madh, tash nëse më e thon anglisht mes hearing edhe listening, një fëmijë mund të dëgjojë për nuk mund të ndi, por nuk është duke dëgjuar. Hapi i parë që fëmiu e bën kur e vendos një pajisje dëgjimit, është që duhet të mësohet të dëgjojë, sepse kur fëmiu e vendos pajisjen e dëgjimit, e ka aktivizu dëgjimin, por pastaj aty është vetëm fillimi. Kjo terapi dëgjimi mbahet në tri elemente, në promovimin e diagnostikimit të hershëm të humbjes së dëgjimit tek foshnja, tek të posalindurit apo tek fëmijët, pastaj rekomandimin për vlerësim të menjëhershëm në mënyrë që të pajisen me teknologjinë e duhur për dëgjim, edhe stërvitjen e prindit apo trajnimin e prindit që shqisa e dëgjimit të përdoret si, domethënë dëgjimi të përdoret si modalitet parsor shqisor që të zhvillohet e folura. Kjo terapi dallon prej terapisë logopedike, për arsye se terapia logopedike është më shumë, fokusohet më shumë tek pjesa oromotore e gojës, do me thënë tek lëvizjet e buzve, si sinkronizohen ato me zvete për ta thënë një fjallë të caktuar apo një tingull të caktuar. Kurse kjo terapi, do me thënë, nuk e lejon që fëmiu të mësoj për mes lëvizjeve të gojës, për krejt për mes dëgjimit. Mm-hmm. Kjo për shkak se nëse ne nuk e kemi dëgjimin, sa do që dikush mundohet me na bu me fol për mes lëvizjeve të gojës, prapë se prapë ne nuk e kemi dëgjimin edhe nuk mundemi me fol. Kër një fëmi e vendos një implant kohlear ose një aparat dëgjimi, fëmi është duke dëgju. Nëse fëmi ka nevoj me përfitu prej terapisë oromotore, atëherë pse po e mban pajisjen. Kështu që kjo terapi është, do me thënë, e mbështet faktin se fëmiu duhet të aktivizoj të foluren krejt përmes dëgjimit. Inkuadrohen prindërit në seanca, sepse i përmende prindërit vinë së bashku, duhet të mbajnë bashkë seancat me fëmijët e tyre? Kjo terapi, kur fëmiu fillon këtë terapi, nuk fillon vetëm fëmiu, por e gjithë familja. Seancat janë më të gjata se seancat logopedike, këto seancat zgjatin një orë dhe mbajnë një herë njavë. Prindi në terapi është një aset. Në këtë lloj terapie, kur prindi vjen rënda në terapi, është aset. Jo vetëm për me observu se çka po bën terapisti me fëmijën, por prindi bëhet pjesë e terapisë në mënyrë që t'i aplikoj ato metoda në shtëpi dhe fëmija t'i generalizoj në jetën e përditshme. E shihni bashkëpunimin me prindër? Mund të i marrin ullëzimet tuaja dhe t'i aplikojnë të fëmijit më tutje deri në seancën e ardhshme? Po, në fakt, në fillim, kur fillojmë me punën me fëmijën, ne së pari duhet ta dim se
duhet ta dim pa karakterin e prindit, se në çfarë mënyre ai prind mëson. Sepse çdo kush e ka mënyrën e tij të mësuarit, edhe ne si terapeut duhet ta gjejmë çysh ai prind mëson më lehtë, se është pyetja e fëmijës i tij. Edhe pastaj kur e gjejmë mënyrën se si prindi mëson, do të punojmë edhe me prindin, edhe me fëmijën, domethënë në të njëjtën kohë. Ato që kanë i realizojmë në seanca, prindi i merë në shtëpi edhe i realizojmë pastaj gjatë javës. Mm-hmm. Edhe kur vjen herën ashme, ne i shohim sa apo ka, a ka pas sukses. Ato që ka ja kemi dhe në shtëpi, a i ka generalizu fëmija njëtën e përdetshme, edhe fillojmë pastaj me pikat e tjera të planit. Sa seanca për afërsisht duhet që të ketë sukses tërsisht? Nuk është koha e caktuar, ëh, pas një herë varet. Po varet edhe prej fëmijës tek fëmiu tjetër. Asnjëherë nuk te terapia logopedike edhe te terapia e dëgjimit, asnjëherë nuk është koha e caktuar. Por më me thonë që sa më herët që fillon me u apliku kjo terapi, është aq më mirë për fëmijën. Sepse fëmijët fillojnë me dëgju para se me lind, disa javë para se me lind. Edhe nëse një fëmijë lind me humbjet e dëgjimit, atëherë ai ka humb edhe ato javë të mbark që dëgjon, edhe pasi që ka ardhur një jetë, kështu që është kohë e gjatë. Në këtë lloj terapie asnjëherë nuk kemi kohë. Sa më herë që diagnostikohet, është aq më mirë. Mm-hmm. Kur është e vështirë terapia me të posalindurit ose disa mujorët? Po, është e vështirë në vendin tonë, për shkak që vendet e tjera fëmijë para se me dalë prej nga spitali që ka lindë, gjithmonë testohet dëgjimi. Vendin tonë akoma nuk testohet dëgjimi para se fëmija të del nga spitali. Është shumë e rëndësi, sepse shumë fëmijë për shkak të mos dëgjimit shfaqin probleme tjera që munden ndonjëherë edhe me u keq diagnostiku me autizëm apo me diçka tjetër kur dëgjimi ka qenë ndoshta faktori kryesor. Sepse pak a shumë i shfaqen simptomat e njëjta. Nuk shikojnë, nuk kthehen kur e thirr emrin, nuk shikojnë sy, është shumë e rëndësishme diagnostiku herët. Nuk është e vështirë terapia me fëmijë të vegjël, për shkak se ata akoma nuk janë duke ecë. Bashkëpunimi me prindin është më i lehtë, sepse fëmija thjesht rrin në vend, edhe na mundemi me zhvillu terapinë sa më shumë që kemi hapësirë. Ju përmendët implantin ose aparatin e dëgjimit, sa pas ose sa shpejt pas vendosjes të njerës ose tjetërës duhet filloj terapia? Me një herë. Me një herë? Fëmiu para se me vendos një implant kohlear, a i s'pari vendos një aparat dëgjimi për me përgatit trurin që ka më ardhë diçka tjetër, edhe pas taj, po kjo varet krejt prej dëmtimit të dëgjimit. Mm-hmm. Varet sa e ka të dëmtuar dëgjimi fëmiu, pastaj zgjidhet teknologjia e cila ka më vendos fëmiut për më aktivizu dëgjimin. A ka raste të shpeshta në Kosovë me fëmijët të cilëve u mungon dëgjimi? Po, ka raste të shpeshta, por nuk ka shumë raste të fëmijëve me që i kanë të vendosur implantin kohlear. Mm-hmm. Kjo për shkak të diagnostikimit të vanshëm. Është edhe si kosto e madhe edhe vendosja e implantit? Po, shumica e prindërve nuk e vendosin implantin kohlear të fëmijët për shkak të kostos madhe, ose kur aplikojnë për me i mbështet dikush, duhet me prit një kohë shumë gjatë deri sa ajo, do me thonë, deri sa ju ndihmon dikush për me e vendosë. Po, për ndryshe, ata të cilët i kanë mundësi dhe vendosin implantin, e keni adresën e saktë për Biohitin të gjitha qendrat, përfshirë Prishtinën, Mitrovicën, Pejën dhe Gjakovën. Jona është në gjendje të votojë në të gjitha qytetet për fëmijët të cilët kanë nevojë të bie shpesh të lëvizësh mes qendrave? Po, ma shumë bjen në Prishtinë edhe në Istog. Mm-hmm. Këto dy qendra jam aktive. Ka më shumë kërkesa. Po, ka më shumë aty, kërkesa. Kërkesa aty dhe gjendesh. Jonat, falenderoj shumë, knaci që të patëm në studio. Falenderoj edhe për juve, knacia i një. Ne po vazhdojmë të qëndrojmë te shëndeti, por po kalëm të një aspekt tjetër i shëndetit, më shumë te aspekti shëndetit fizik dhe mënyra e ushqyërjes, po ndalimi sot te karbohidratet. Gjendjona po nga bën një spjegim të rëndësisë e karbohidrateve, dalimit me styre dhe efektit në shëndetin tonë.